Nuk ka befasira sa I përket politikave amerikane në Ballkanin Perëndimor, ka thënë profesori amerikan Daniel Serwer, ku thotë se tashmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës po I bëjnë lëshime Serbisë. Nuk shoh të ketë ndërrime në qëndrimin e ShBA’së ndaj Serbisë, e cila përkthehet në të marrit me të mirë Serbin, tha ai. Derisa dhe sanksionet ndaj shefit të spionazhit serb Aleksandar Vulin, ai thotë se nuk janë sanksione ndaj Serbisë, por individuale. Sanksionet po drejtohen kundrejt individëve dhe ambasadorit ShBA’së Christopher Hill promovoi më të mirën e tij për të shpjeguar se këto sanksione su drejtohen institucioneve serbe. Washingtoni është I bindur se Serbia mund të ngrihet nga Perëndimi, por njerëzit që mendojnë kështu nuk mund ta pranojnë se e kanë gabim, thekson Daniel Serwer.